Do të kemë në këto minuta në një lidhje të drejtë për drejtë kolegen Ngrita Bullari, pransaj ndodhet edhe deputetja e Partisë Demokratike Ina Zhupa. Do të mund të ndjekim një intervistë. Ngrita, ju përshëndes. Përshëndetje Samena, në fakt kryeministri Edi Rama u rikthye sot në sallën e seancave plenare për të sqaruar edhe pozicionin e tij lidhur me çështjen me Gonikull, ndonse është larguar tani më nga salla e seancave plenare për të mos u rikthyer gjatë seancës së sot me maraton. Megjithatë, unë do të marr disa nga këndvështrimin, po themi apo edhe analizën e Partisë Demokratike se si e shohin ato edhe fjalën e kryeministrit Rama. Zonja Zhupa, faleminderit që jeni në këtë intervistë. Faleminderit për mundësinë. Në fakt, pyetja e parë në fakt lidhet edhe me fjalën e kryeministrit Edi Rama gjatë ditës së sotme. Cilat nga pyetjet që ju i drejtuat kryeministri la pa përgjigjur? Në fakt, ju siç e pat, mbasi kishte munguar për 2 muaj në parlament, erdhi për të mos folur, erdhi për të ikur më me turp se sa hyri, doli me bish ndërshal, si shtot populli, sepse nuk arriti dot të jepte as edhe një përgjigje nga pyetje që i kishte ngritur akt akuza e drejtësisë amerikane edhe ne në depozitimin që kishim bërë në kuvend për seancën me pyetje. Edi Rama u mjaftua të recitonte një lum me fyerje për opozitën, një lum me fyerje për qytetarët opozitar, dhe më pas lexoi disa pika në anglisht dhe në shqip, të cilat nuk i theu përgjigje. Pra, kur ti thua po, e kam takuar, atëherë pse nuk i thua qytetarëve, po pse e ke takuar? Çfarë është biseduar? A të ka rekrutuar ai ty apo e ke rekrutuar ti atë? Pra, në momentin ku ai pranoi sot për herë të parë që akt akuza është e vërtet, dhe ajo nuk është një recitim, është akuzë. Në momentin që i akuzuari pranon akuzën, do të thotë që e gjitha ajo që ne themi ka ndodhur, që do të thotë Edi Rama ka shpërdoruar detyrën, Edi Rama sot përprofiton nga imuniteti që ka si kryeministër për të mos u marrë në hetim nga drejtësia amerikane dhe që drejtësia shqiptare duhet veprojë, pavarësisht se Edi Rama e ka kapur dhe ndaj është aq i qetë për të mos ardhur në kuvend dhe andaj është aq i qetë për të kuptuar që mua më mjafton të mos lejoj opozitën të ngrejë një komision hetimor, sepse drejtësia nuk do mhetoj. Dhe këtu pastaj bëhet dhe më e domosdoshme fakti që komisioni hetimor duhet ngrihet, sepse siç e pat ai nuk përgjigjet pyetjeve, siç e pat drejtësia nuk e thret dhe duhet të jetë komisioni hetimor që të japi mundësi qytetarëve që ta ndjekin dhe të kuptojnë se kryeministri është sjell dhe ka marrë tagra e një tradhtari të kombit shqiptar, por edhe të interesave të kombit amerikan. Në një kohë fakt që kryeministri Edi Rama ka zgjedhur këtë mënyrë, po themi, të shpjeguarit të pozicionit të tij lidhur me këtë çështje, ju si Parti Demokratike do të kërkoni informacione më të detajuara nga FBI-ja amerikane lidhur me këtë çështje? Në fakt, ju siç e dini, kur çështjet janë në hetim në shtetin amerikan, jo çdo informacion publikohet. Unë jam e bindur dhe nga seanca dëgjimore që ndjek në Kongresin amerikan, që ka shumë më tepër se sa ka, që akt akuza 21 faqe nuk janë materialet e vetme që prokuroria amerikane po përdor në zhvillimin e gjyqit në SBA ndaj Charles McGonigal. Ju mund të keni dëgjuar dje prokurorin amerikan se si thoshte që kur një zyrtar i huaj dhe një antarin qeveriet huaj rekruton apo je para një zyrtari ton, atëre është në cënim siguria jo komtare. Pra i pranoj dje që Edi Rama ka vën në rezik sigurin komtare të shtetet bashkuarat Amerikës. Normalisht që FBI-a këto materiale mund t'ja vën dispozicion spakut, mund t'ja vën dispozicion drejtësis shqiptare në mënyrë të tjo që thetoj, mund t'ja vën dispozicion do shta një komisioni hetimor, por kurse si nuk ja vën dot në dispozicion një partije politike, sepse ka tagra të tjerë procesi i drejtësisë. Ndaj dhe ne insistojmë në një hetim të plot, një hetim parlamentar nga Komisioni Hetimor, siç na lejon kushtetuta, por dhe një hetim nga drejtësia që sot nuk mund të bëjë sikur nuk e shikon dhe të na kërkojë neve akt akuzën dhe pse ja kemi çuar, por të filloj hetimin me një herë mbi bazën e akt akuzës që ka ngritur Departamenti i Drejtësisë Amerikane. Ndërkohë, cilat janë hapat e tjerë që do të ndërmerrni për të ringritur edhe po themi një komision parlamentar hetimor lidhur me këtë çështje, duket se edhe majoranca nga ana tjetër është e vendosur për të mos e lejuar të paktën derisa të bëhet edhe rishikimi i ligjit.
Ju do t'a dini që ligji nuk ekziston koncepti pezullimit ligjit. Ligji është në fuqi ose nuk është në fuqi. Dhe kjo majorancë nuk mund të shpiki rregulla të tjera, nuk mund të shpiki një shtet të së drejtës socialist, por është një shtet i së drejtës ku pushtetet janë ndara dhe kur ata duhet të marrin një vendim edhe për komisionin hetimor. Ata po shfrytëzojnë momentin për ta shtyr. Ata mund të marrin edhe një vendim për ta rrëzuar duke shkel kushtetutën. Por do tjetë më pas gjykata kushtetuese që do t'i detyrojë që komisionin hetimor ta ngrënë. Ne nuk heqim dorë, ne nuk heqim dorë sepse janë 44 deputet që kanë firmosur për një komision hetimor, ndërkohë që ligji, rregulloria e kuvendit dhe kushtetuta e Shqipërisë thotë që mjaftojnë 35 deputet dhe kuvendi është i detyruar. Pra nuk thot as ka tagrin të vendos, as ka mundësinë të zgjedh, as duhet të votoj, as ka të drejtë të gjykojë, por është i detyruar që ta ngrejë komisionin hetimor. Dhe ju e patë që me një komision hetimor për inseneratorët, se si dëshmitë edhe në aty e shërbyen më pas edhe drejtësisë për mos u fshehur dhe për të arrestuar disa nga peshqit e vegjël, sepse peshqit e mëdhenj kemi akoma në parlament. Më lejoni edhe për një fund, për në fund fakt edhe një pyetje të fundit lidhur edhe me ditën e nesme. Partia Demokratike ka paralajmëruar një protestë të radhës, sikundërse ka cilësuar dhe ajo për revolucion. Ndërkohë çfarë prisni nga kjo proteste ditës së nesme? Nesër, si shbesoj, do të andisni dhe do të transmitoni si që keni bërë në gjithë protestat dhe ju falenderoj për këtë. Nesër është një protest kombëtare në vazhdimësi të protestave që opozita shqiptare, që Partia Demokratike ka organizuar dhe është një protest kundër keqeverisjes, kundër Edi Ramës, kundër kësaj majorance, është një protestë për të mbrojtur demokracinë, për të mbrojtur pluralizmin politik, për të denoncuar këtë lloj masakre që i kanë bërë buxhetit shqiptarëve, jetës shqiptarëve, duke i kthyer në popullin më të varfër dhe në popullin që do të arratiset nga vendi i tyre. Protesta do të jetë në orën 12 në para kryeministrisë. Ju do ta shikoni vetë se si qytetarët e kanë treguar deri më sot dhe do të vazhdojnë ta tregojnë që do të jenë atje për të shprehur revoltën e tyre dhe do të jenë ata siç e kanë vendosur për të vendosur se sa zgjat protesta, se sa qëndrojnë në shesh, se çfarë thonë në fjalët e tyre në shesh, pa u ndikuar nga partia politike, sigurisht ne i thrasim, por janë qytetarët që vendosin. Paralelisht në fakt me protestën është edhe një vendim i rëndësishëm fakt që gjykata pritet të marrë gjatë ditës së nesme, sikundërse është dhe kujti do t'i takoj po themi edhe vula e Partisë Demokratike. Çfarë skenari pritet, si e prisni ju po themi këtë datë? Shko, data e rëndësishme ka ndodhur, sepse... Njini vendimin? Sepse, ja, të ju them, ne kemi marrë një vendim nga gjykata dhe çështjet e regjistrimit partive politike janë çështje që thelbësisht janë procedurale, pra merren disa të dhëna që sjell partia politike dhe regjistrohen në regjistrin e partive politike. Dhe nuk ka ndodhur ndonjëherë që një organizim vullnetar, siç janë partitë politike, të hyjë gjykata dhe të gjykojë mbi vullnetin e anëtarëve. Dhe anëtarët e kanë shprehur vullnetin e tyre, si në shesh, si në stadium, si në votime, si në primare, pra ka akte të gjitha, si dokumentare, po ashtu dhe publike, për të kuptuar se ku është Partia Demokratike, kush është Partia Demokratike, kush organizon protesta, kush bën opozit, kush i përgjigjet interesave të qytetarëve. Dhe besoj se nuk ka gjykat apo gjykatës që mund të ndryshoj realitetin. Nuk ka gjykat apo gjykatës që mund të thotë që vula e PD-s nuk i takon PD-s. Partia Demokratike do ketë vulën e saj, e ka vulën e saj dhe nesër për ne është një vendim i cili nuk ka rëndësi për definuar kush është Partia Demokratike, sepse atë e definojnë antarët e saj dhe Partia Demokratike sot është e qartë që drejtohet nga zoti Sali Berisha, do të marrë pjesë në zgjedhjet e 14 maj dhe do të fitojmë në mënyrë bindëse shumicën e bashkive të vendit. Sonja Shpau, ju falenderoj. Shumë faleminderit, kënaqësi. Samina? O Greta, faleminderit për intervistën, të cilën ke mundur të realizosh drejt për së drejti.